Me Tioni? Kur keni një vajtë në plajsh, përveç të dashurës tua, ju ka pëlqyer në një vajtë me roba banje? Tani, po i bëj një kërkes dashurës time, ti mbyll veshët. Mbylli pak veshët, e dashura. Bukuria femërore nuk ka limite. Do me thënë, për deri sa një diçka është e bukur. Do me thënë, ka pas shumë, por nuk ka ditë për gjedhe.